Një ditë më parë u publikua raporti i Departamentit Amerikan të Shtetit për luftën kundër trafikimit të qenieve njerëzore. Gjetjet e raportit janë ndër më të mirat për Shqipërinë, që kur Departamenti Amerikan i Shtetit ka filluar të hartojë raporte të tilla. Në këtë raport renditen më shumë se 22 arritje konkrete në përpjekjet e qeverisë dhe Ministrisë Punëve të Brendshme në luftën kundër trafikimit të qenieve njerëzore. Qeveria shqiptare e gjeti renditjen e Shqipërisë në 2013 në listën e vendeve në vëzhgim dhe arriti ta ngrejë një kategori më lartë, duke nxjerrë nga kjo renditje turpshme. Mjaftoj të kujtoj se gjatë qeverisës së kaluar, Shqipëria ka qenë dy herë në listën e vendeve në vëzhgim. Gjatë qeverisës së kaluar, këta që sot përtasin me deklarata politike, plot 6 herë nuk kanë përmbushur standardet minimale dhe 2 herë kanë dështuar totalisht në këtë drejtim, duke renditur Shqipërinë në listën e vendeve në vëzhgim,